Ditën e diel, besimtarët myslimanë të gjithë botën festojnë Kurban Bajramin, që është një nga dy festat më të rëndësishme të besimit islam. Edhe në Durrës, besimtarët do të festojnë këtë ditë të shenjtë si një mundësi që Zoti i jep çdo besimtari për të festuar. Samet Vata, imam i xhamis Fatih në Durrës, ndau me mikrofonin e Adrianet Televizion rëndësinë e kësaj feste për besimtarin mysliman. Festa e Kurban Bajramit është një ndër festat më të mëdha të besimit islam, ku besimtarët mysliman manifestojnë më tepër se sa çdo ditë tjetër të vitit sakrificën dhe përkushtimin ndaj Zotit të botrave. Gjithashtu edhe në këtë ditë të madhe manifestohet veçanërisht edhe solidariteti, shuria, mikpritja, përshëndetja dhe shoqërimi. Zoti i madhërisëm kurbanin, pra ditën e Kurban Bajramit, e ka bërë ditë të hares, ditë të harmonisë, ditë të bashkimit të njerëzve, ditë të rikonfirmimit, edhe një herë të besatimit të njerëzve, të besimtarëve, Zotin e madhërisëm, ku besimtarët me sakrificën të cilën ja bëjnë Zotit të madhërisëm, me kurbanët të cilët i kanë përgatitur paraprakisht, e rikonfirmojnë edhe një herë besimin në Zotin e madhërisëm, se kjo fe, se ky besim, se ky përkushtim ndaj Zotit të madhëruar është si angazhim në të cilin njeriu rikonfirmon edhe një herë besatimin e profetit Abraham, paqja e Zotit qofë mbi të, i cili në vend që ta therr fjalën e tij, në vend që ta bëj kurban të birin e tij, e bën kurban dashin e zbritur nga Zoti madhërisëm. Sipas traditës islame, në këtë fest nderohet gatishmëria e Ibrahimit të flijoj djalin e tij, Ismailin, si vepër e nënshtrimit ndaj urdhrit të Zotit, para se Zoti të ndërryjë përmes ëngjëllit të tij dhe të njoftoi Ibrahimin se flijimi i tij është pranuar. Nëpërmjet kësaj neve na vjen një mesazh shumë i rëndësishëm se profetët kanë sjellë në mesin shoqërisë qytetërimin e të njerëzishmës, të njerëzores. E kanë rikonfirmuar edhe një herë vlerën e kësaj krijese kaq të jashtëzakonshme siç është njeriu, dhe ne nëpërmjet thërrjes së kurbanit, nëpërmjet kësaj sakrifice, e rikonfirmojmë edhe një herë se besimi në Zotin e Madhërisëm është institucioni, është hapësira në cilën qenia njerëzore rikonfirmohet edhe një herë si krijesa e dashur e Zotit Madhërisëm, dhe çdo qytetërim, çdo angazhim i cili e cenon dinjitetin dhe vlerën e kësaj krijese të jashtëzakonshme nuk është në përputhje me Zotin e Madhërisëm, nuk është në përputhje me ligjin e Zotit i cili dëshiron që qenia njerëzore ta nderojë, ta respektojë dhe ta lartësojë në katërsitë qiellore. Gjatë kremtimeve të kësaj feste, besimtarët mysliman kryejnë dhe ritin e haxhit. Një element tjetër i rëndësishëm i kësaj dite është peligrinazhi i haxhit, ku besimtarët mysliman nga gjithë bota, por edhe nga Shqipëria, kanë udhëtuar drejt Mekës, drejt qytetit të Mekës së bekuar, ku kryejnë ritualet e tyre përsëri duke rikonfirmuar edhe një herë bindjen dhe përgjigjen ndaj Zotit të Madhërisëm për të prezantuar dhe për të vizituar shtëpinë e tij, Qabën e Madhëruar, dhe për ta rikonfirmuar edhe një herë besimin e tyre për të qenë të përutur ndaj Zotit të Madhërisëm nëpërmjet fetkut të bardhë, të cilën ata e kanë veshur për të strehuar dhe për të qëndruar pranë shtëpisë së Zotit të Madhëruar atje. Vata tha se Kurban Bajrami, festa e flijimit, është festa e mposhtjes së egos tonë. Këto dy elemente neve na mësojnë se qytetërimi i mbështetur dhe i bazuar në besimin në Zot fillimisht synon që njeriu ta pastrojë së brendshmi, por në të njëjtën kohë ta ridimensionojë edhe një herë në jetën e tij shoqërore, në mënyrë që qytetërimi i të njerëzishmes, qytetërimi i dashurisë, qytetërimi në cilin njeriu lartësohet dhe nderohet, të manifestohet jo vetëm në rrafshin lokal, por edhe në tërësinë globale. Por më së shumti në ditën në cilat ne ndodhemi, kemi nevojë për dashurinë, kemi nevojë për harmoninë, kemi nevojë për solidaritetin ndërmjet njëri tjetrit, bindja dhe besimi ndaj Zotit Madhërisëm, për kushtimin ndaj tij e ridimensionon edhe një herë njeriu si person, si krijesë, si kapacitet, si potencial që ka mundësi që të manifestojë këto vlerat e larta.